Shikues të nderuar, mirëmbrëma me debatin e drejt për drejt argument këtu në TVM2 dhe TVM2 Sat. Samiti i jashtëm i Ballkanit perëndimor në patronazhin e presidencës bullgare me Bashkimin Evropian do të duhet të konfirmojë perspektivën evropiane të shteteve të Ballkanit perëndimor. Samiti i Sofjes me 17 maj është një mundësi e mirë për të diskutuar për të arriturat dhe për të treguar se ku pritet mbështetja e Bashkimit Evropian për vendet e Ballkanit perëndimor në rrugtimin e tyre drejt proceseve euroatlantike. Forcimi i sundimit të ligjit, lufta kundër korrupsionit, stabilizimi i sistemit të mirëqenies dhe oferta për një perspektivë për brezin e ri do të jenë sinjalet pozitive që priten të dërgohen nga samiti i Sofjes. Maqedonia ka pritje të shumta nga ky samit, me që në vigjilje të ti do të zhvillohet takimi midis kryeministit të Maqedonisë Zoran Zaev dhe homologut të ti grek Aleksis Tsipras. Sipas medjave, në këtë takim pritet të raportohet për të arriturat të negociatave dypalshëm me ndërmjetësim të mediatorit të OKB-s Metju Nimic. Zgjidhja e çështjes së emrit drejt për drejt Maqedonisë do t'i mundsonte përcaktim të fitimit të datës për fillimin e negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian dhe marrjen e ftesës për antarësim në NATO. Për situatën e përgjithshme politike në vend dhe pritshmërit nga samiti i Sofjes, në panelin e argumentit do të bashkëbisedoj me tëftuarit e mi. Qashi Bakiu, profesor universitar, Selim Ibrahimi, analist politik, dhe Isak Sherifi, profesor universitar. Mysafir të nderuar, mirë se erdhët në panelin e argumentit. Fillimisht do të fillojmë me situatën aktuale politike në vend. Pas përfoljes së shumtë në media dhe në opinion për krijimin e një shumice të re parlamentare dhe rikonstruim apo zgjerim të qeverisë së koalicionit, një gjë e tillë e ndodhi sot, një gjë të tillë e konfirmoi edhe vetë kryeministri Zaev dhe së shpejti në koalicionin e ri qeveritar do të bëjnë pjesë edhe dy parti politike shqiptare, Partia Demokratike Shqiptare dhe Lëvizja Besa Krahu i Afrim Gashit dhe Lidhja e Romove e deputetit Hamdi Bajram. Zoti Qashif, çka konkretisht kjo do të thotë për këtë situatë momentale politike të Maqedonisë? Maqedonia aktualisht ndodhet para një sfide mjaft madhe rreth asaj se ku nga cila anë do të lëviz, do të thotë, duke u nisur se gjendet para sfides zgjidhjes së çështjes së emrit dhe shumë çështjeve të tjera të cilat lidhen për reformat të cilat priten do të thotë kalojnë në parlament nga kjo shumicë parlamentare. Ishte më se evidente fakti se përbërja aktuale, do të thotë pa e kyçur këtu partitë me cilat zgjerohet qeveria, nuk kishte atë fuqin e duhur për të arritur, do të thotë, deri tek momentet e pritshme. Ishte mase e nevojshme ky zgjerim, dhe mendoj se kryeministri Zaev këtu te i kaloi disa momente të cilët kishin të bënin me raportet me partit politike, duke te i kaluar vetë vetën dhe duke ju ofruar partive, edhe partive të tjera do të thotë që të kyçen në përbërjen qeveritare. Mendoj se është mjaft pozitive. Mendoj se kyçja e PDSH-s dhe lëvizjes Besa do të ketë kontributin e saj në lëvizjen e proceseve para, dhe ajo që është e rëndësishme, përbërja apo shumica do jetë më stabile. Në këtë mënyrë, mendoj se tash nuk duhet hyrë në çështjen e kuadrove me qënë se gjithë shka për cilën flitet është ende jo zyrtare, po ajo që është e rëndësishme është se do të thotë ky konstelacion apo kjo përbërje qeveritare, mendoj se do të ketë fuqi më të madhe për të përballur me ato sfidat akute për të cilët pritet që të diskutohet në periudhën shumë të afërt. Ideja është një përbërje stabile, ideja është një qeveri funksionale, sepse sikurse e kemi vërejtur edhe sikurse e kemi thënë edhe më herët, kishte segmente të cilët në kabinetin e kryeministrit Zaev do të thotë të cilët nuk ishin shumë produktiv. Dhe mendoj se ishte mjaft e pritur dhe me zgjerimin mendoj se efektet do të jenë pak më të mëdha. Po zoti Isak, për ju është befasi zgjerimi i koalicionit qeveritar?
është një hap i pritshëm. Nëse marim në retrospektiv për këto 3-4 vite, Maqedonia që u gjend në krizën e cila kulmoi faktikisht me ardhjen në pushtet të Lidhjes Social-Demokrate Maqedone dhe futjes së Bashkimit Demokratik për Integrim në koalicion, sot krejtësisht kemi situatë tjetër edhe atë në prag të samitit të Sofjes. Qeveria Republikës Maqedonisë apo qeveria e Zotit Zev sot pasurohet edhe me dy subjekte politike, Partinë Demokratike Shqiptare, Lëvizën Besa edhe Lëvizën e Rëndëve. Nëse marim në retrospektiv, që nga marrëveshje përgjinos, Partia Demokratike Shqiptare është bashkë të bëj hapa ma konkret. Të pak të në ato kushtet edhe rrethana që u gjendë Republika e Maqedonisë, që në atë ko u deshtë të marrë përgjësi për daljen e Maqedonisë nga krisa. Mi po me gjithat nuk është vonë. Për shkak se futja sot e Partisë Demokratike Shqiptare në qeveri edhe Lëvizës Besa, i jep mundësi kësaj qeverie tjetë më stabile, për shkak se e presin sfida tjera drejt integrimit në Bashkimin Evropian, në NATO, pastaj kanë ngel zyrtarizimi apo miratimi me aklamacion në parlament, faktikisht ligjit për përdorimin e gjuhës Shqipe, edhe këto janë tre shtylla kryesore që këta dy subjekte politike në momentin e duhur kanë marrë përgjegjësi që vendi ta tejkalon edhe krizën e numrave që e ka pasë mbrenda për mbrenda parlamentit. Mendoj që qeveria do të ketë një stabilitet të duhur, për shkak se përmenda më herët edhe samiti i Sofjes, i jep një shtytje edhe kryeministrit Zev, po jep edhe një optimizëm optimal elektoratit shqiptar që votoj për këtë qeveri, dhe duhet të them që gradualisht me një fjalë vim deri te një qeveri të paka shumë në një qeveri të unitetit. Janë në shprehje marrje përgjegjësive nga liderët aktual shqiptar, faktikisht bashkë me ato maqedonë që janë në qeverinë e Zotit Zev, për të hecë përpara Republika e Maqedonisë apo mos përsëritja e krizës eventuale. Zotri Selimi, keni pritë edhe përfshirjen edhe të ndonjë subjekti politik në koalicionin qeveritar? Parashije që krau i Besës, pra i Zotit Kasambit e jetëmi, po si që duket ai nuk do të jetë dhe tani bashkë me Aleancën duhet të shikojnë pozicionet e reja se si lëvizin në opozit, pra dhe në zirët e arshme. Në fakt, ki koalicion i ri, zgjërimit, themi, mbështetja nga këta partijit e reja, bëhet para Sofjes dhe në fakt, kjo është një plan i ri i Zajevit, kryeministrit, për mbështetje gjithë popullore, të themi, para ndryshimit të mundshme të emrit, për me pasur një qoftë mbështetje nga elektorati shqiptar, pra nga disa partitë politike, dhe në opsionit në referendum, pra ose në votimin në parlament të ndryshimit të emrit. Pra të përkrahës programe qeveritare, duke filluar nga 3-6-9 dhe mundësisë ose ndryshimit të mundshëm të emrit në rastet në ndodhë. Po si duket, të dia palët do të shkojnë në një marrëveshje të brendshme, pra flas për Greqinë dhe Maqedoninë, deri në plotësimin e kushteve të kritereve të plotësimit të Maqedonisë për një marrëveshje përfundimtare në mes Greqisë dhe Maqedonisë. Por në fakt, tani Zaeli për lëvizjen po disa politika po luan me partitë opozitare që tani më janë opozitë dhe këta të cilët do të hinë. Do të shohim se si do të lëvizin si mekanizëm, pra si parti politike, si do të funksionojnë këta në këtë konceptin e rritje vetar të Zaevit. Pasi që si strukturë politike do të jetë ndërlikuar, që të pasi të gjitha ta parti kërkojnë në diçka, pra është interesi politik të cilën ta parti do t'i mbaj në qeveri. Profesor, ende jo zyrtarisht nuk dihet se subjektet e reja politike shqiptare që janë pjesë e zgjerimit të koalicionit qeveritar do të marrin minimum poste të një zëvendës kryeministri, të një ministrie dhe të eshalonit të dytë. Pak më parë profesori Ceku se lider të këtyre partive do të marrin përgjegjësi. Mund të bëhet fjalë për përgjegjësi të barabartë duke e ditur ndarjen e kulaçit qeveritar? Përgjegjësi tash mos rikthehemi tek analiza matematikore, sepse ajo ndan edhe peshën e përgjegjësisë. Kuptohet se përgjegjësinë më të madhe në këtë përbërje qeveritare e kanë LSDM-ja dhe Bashkimi Demokratik si dy subjekte kryesore të cilët përbëjnë numrin më të madh të deputetëve dhe
ajo do të thotë nuk mund të vihet në diskutim. Ndërsa kyçja e lëvizjes Besa dhe kyçja e PDSH-s jep një impakt më të fuqishëm. Jep një impakt më të fuqishëm dhe krijon një stabilitet dhe për mendimin tim në këtë rast kjo më shumë i ndihmon vetë LSDM-s do të thotë në përcaktimin e apo në realizimin atyre politikave konkrete ku shpesh herë hasnim zëra të caktuar kundërshtimesh nga deputet të veçantë duke u nisur nga aspekti matematikor sepse një vot ishte më se e nevojshme. Dhe mendoj se tashmë me këtë zgjerim do të thotë kjo çështje e dëshirave individuale të deputetëve të LSDM-s zbehet, nuk mund të vinë në shprehje. Do të evidentoja një element tjetër, sepse kjo stërzgjatje e bisedimeve të deri tanishme, nga momenti në cilin u shpall, për mendimin tim, u duk sikur të jetë e qëllimshme, pikrisht para samitit të Sofjes. Për të dhënë edhe tek faktori ndërkombëtar, një mesazh se ne paraqesim një koalicion të një, sikur se tha edhe profesori, të një uniteti më të gjerë, të një përfshirje më të madhe, do të thotë nga subjekte të ndryshme, dhe ajo që është më e rëndësishme në këtë rast, është se de facto tashmë kemi rreth përfshirje të 75% të vullnetit të popullatës shqiptare nga zgjedhjet e kaluara. Ky është elementi më i rëndësishëm, do të thotë që janë të përfaqësuar. Dhe tash për aspektin e brendshëm, televizieve të brendshme, si Sido Lëviz, Sela dhe Kasami, ajo i takon një temë tjetër, por ajo do të vjen në shprehje për zgjedhjet e ardhshme. Ndërsa me këtë mbështjellje, të cilën kanë realizuar këto partnerë aktualisht, pozitivja është se vota e shqiptarve erdhi në shprehje dhe ajo vota e shqiptarve do të vinë në shprehje edhe në tendencën e cila do të shprehet si në samitin e ardhshëm, pas samitit e ardhshëm, për që de facto kemi të bëjmë me atë fotografinë reale të mendimit të opinionit të përgjithshëm, sepse janë shqiptarët ata të cilët janë në shumicë dërmuese pro integrimit në NATO dhe në Bashkimin Evropian, dhe është shprehja e vullnetit të tyre zgjidhja sa më e shpejt e çështjes së emrit dhe hyrja në Bashkimin Evropian. Po mendoj se kryeministri Zaev ka bërë një lëvizje shumë taktike këtu për t'ju dhënë mesazhin autoriteteve të Bashkimit Evropian se jemi në gjendje të tejkalojmë edhe ato pengesat individuale apo partijake vetëm do të thotë për të trasuar rrugën për të bërë. Por gjithmonë këtë duke e pasur si një lloj bazamenti edhe tek shprehje e partive shqiptare të cilet janë do të thotë shprehimisht pro kyçjes në Bashkimin Evropian, antarësimit në Bashkimin Evropian dhe në Aleancën Veri Atlantike. Profesor, me zgjerimin e koalicionit të qeveritar në Maqedoni formohet edhe shumicë e re parlamentare. Dikun saktësisht nuk dihet, po dikun 72 apo 73 do të ketë shumica parlamentare deputet, do të ketë vota të sigurta. Janë këto vota të mjaftueshme për miratimin e ligjeve reformuese të cilat i paralajmëron kjo qeveri? Po, 74, 75 janë shumë stabile, se dhe me pas dëshiru këtë numër, Zoti Zev pikpytja do të kishte mund të asiguru, me siguru këtë numër 74-75, përshkak se dhe profesori e përmendi, janë edhe ligje tjera që do të më shumë që është duke i prokupu qytetarët shqiptarë faktikisht, është miratimi i ligjet për përdorimin e gjuhës Shqipe. Kjo është më tepër që është duke i tangu shqiptarët në Maqedoni, me 74-75 qeveri shumë stabile që për ta që mandatin deri në fund kjo qeveri, apo në bas të marveshës përgjinës që është e parapame në prill, ose eventualisht në Mosgabovsha, prill-maj, që mund t'jene edhe zgjedhet parlamentarë, do thot që mrenda këti viti duhet edhe ndryshimi emrit, edhe ato ligjet reformatore që i duhet vendit për të integru në Bashkimin Evropian edhe në NATO, mendoj që me këtë numër është një numër solid. Do të thotë, po, një diçka më fal. Do të thotë, kjo çështja e numrit, tash kemi një situatë të re,
sepse ky numër nuk duhet krahasohet me numrin i cili ngelet, do të thot 73 dhe atje sa bëjmë 47. Ky numër duhet të krahasohet tash me numrin të cilin e pat VMRO-DPMNE-ja gjatë votbesimit. Sepse aty u tregua, do të thot, sepse deputetet, grupi parlamentar, apo deputetet e VMRO-DPMNE-s nuk janë deputet të VMRO-DPMNE-s, po është një koalicion i gjerë. Dhe e pam aty do të thot se në gjatë vot besimit pat vetëm 40 deputet. Që në nënkupton se tashmë, tashmë është krijuar, si ta themi, hipoteza, apo është krijuar baza për të kaluar edhe ligjet me 80, të cilet ishte e pa imagjinueshme deri para 3 muajve të kalojnë. Tashmë është krijuar dhe tashmë lirshëm partnerët e qeveritar mund të hynë në bisedime dhe mund të hynë procesit për të realizuar edhe apo për të ndryshuar, për të miratuar ligjet reformuese të cilat kërkojnë 2/3 e votave. Po profesori është optimist, unë këtu deshte është një shumicë parlamentare stabile, kjo nuk mund të vjetë në dyshim. Mirë po, shumicës parlamentari duhet 81 votë që pa problem t'i kalon ligjet të cilat lypin 2/3 e votës. Do të mund kjo të arrijet? Profesori është optimist. Kjo qeveri do të testohet pra me ligjin e gjuhëve, dërgimin e fletorën zyrtarë. Pre këtu fillon edhe gjithë debati për këtë qeveri dhe këta partijë politike të cilë sot janë pjesë e qeverisë. 81 deputet, 81, të një zajevi përsëri duhet të luaj një loj qeter, për të përfituar dhe disa deputet pra për me ndryshuar kushtetutën, në rase dhe të elip nevoja që në bisedimin në Mesgreqisë dhe Maqedonisë, që sigurisht dhe të ndryshuar dhe kushtetuta, atër sigurisht që deri në zirete arshme, deri sa bisedimit negociatat të lëvizin, dhe të kryuat një situatë rrë politike dhe dhe të shpadhen zirete të reje të cilin në cilin dhe të kemi një rekonfigurim të rrë prapë. Dhe të kemi tesisht një parlament qëtër në qeveri tjetër dhe ndoshta atër dhe të ashojim se qëfar përbërje parlamentarë dhe të kemi. Tani për tani ngell që ajë të lëvist, si shka lëvizit dhe me tani, duke bisedua me partijë shqiptarë që të kirojnë bishtarën të botet dhe mundë se ishë që edhe me partijë më të vogla të bisedoj që ndoshta tjeri të rejtë deputet, por më varësish nga se kurët ndodhë ndryshimi kushtetutës dhe si dhe të filloj e procesi ndryshimi të kushtetutës. Nëse flasim për ndryshime kushtetuese që kanë të bëjnë me emrin dhe ndryshime tjera të cilë kërkojnë të rete një deputet. Profesor, sa hyrja e Partisë Demokratike Shqiptare dhe Levizës Besës, krau i Afrim Gashit në qeveri, zbe apo dobëson zërin e opozitës shqiptare në parlament që tani më përfacuat vetëm nga Alianca për Shqiptar dhe Levizja Besa, krau i Bilal Kasami? Po tos në retrospektiv, në këto debate e kam thonë, nëse ata ja kanë dashtë mirën vendit qytetarëve, ato me ko është dashtë të themelojnë frontin opozitar, do nga të njëshin me siguri në bas krasimeve të i marim përqindjet. Tashmo tani në Maqedoni nuk flitet që të kemi në opozit. Ndasi, sot janë paracit edhe të krau i Bilal Kasamit, televizja Besa aty, ja them shumë me përgjësi që dhe që plesaritja e par është evidente. Këta me ko nuk arritën që ta unifikojnë spektrin opozitar në Maqedoni. Në retrospektiv, Levizja për reforma e Partisë Demokratike Shqiptare e udhëzuar nga Zoti Sela, ata nuk dashtën që strukturohen si opozit. Levizja politike Besa e Zotit Gashi e dimne se si arriti që të ketë fraksion brendshëm. Realisht flasim, qytetarët kanë hallë dhe dertë. Por posë që kriza politike ende është evidente në Maqedoninë, janë edhe shumë segmentet krizës që i ka kaplu qytetarët e Maqedonisë. Jo veç tash, po këto 3-4 vitet e fundit. Nuk do të mund të etablohem për shkak se ky numër, ose futja e Partisë Demokratike Shqiptare sot në qeveri, edhe e Lëvizjes Besa, vetëm më e fuqizon zërin e shqiptarëve në Maqedoni. E kemi Bashkimin Demokratik për Integrim, Partinë Demokratike Shqiptare, Lëvizjen Besa, ne e kemi shumicën, atë që tha Profi Qashif, e kemi shumicën e trupit votus. Nuk flitet më në Maqedoni për ndonjë opozit që mund t'i kundërvet këti bloku politik që është pjesë
pjesë e qeverisë. Zoti Zelin Sela ka mund që të strukturohet me kohë, më herët. Tash, ne jemi evidente, për cilim vazhdimisht gjitha zhvillimet që ndodhin në Maqedoni, nuk flitet për ndonjë opozit konstruktive, se nga opozita do të mund të bëjnë diçka më tepër, se sa këta që janë brenda institucioneve qeveritare, për të dalë në ndihmë qytetarëve që kanë nevoja të përditshme. Profesor, a do të ketë kapacitet të mjaftueshëm opozita shqiptare e përfaqësuar nga Alianca për Shqiptarë dhe Lëvizja Besa e Krahut të Bilal Kasamit të kundërvihet këtij tem kushtimisht koalicionit të zhëruar edhe parlamentar edhe qeveritar? Do të dëgjohet zëri opozitës? Unë jam i mendimit se kryeministri Zaev në këtë moment i ka bërë shërbimin më të duhur apo shërbimin më të madh kryetarit të Aleancës Zotëri Zjedin Sela, duke i dhën një teritor mjaft të hapur, si që është pjesa e opozitës, ku ai të konsolidohet. E përmenda do të thotë Zotëri Sela, duke mos lënë anash edhe Zotëri Kasamin, por sikur se dim do të thotë ato fragment timet që kanë ndodhur në lëvizjen Besa, normalisht që kanë reflektuar. Dhe për atë erë dita si të pari. Dhe tash, se sa do të din të shfrytëzojnë këto dy lider, ajo është një çështje tjetër. Sepse krijimi i opinionit përgjithshëm nuk ka të bëjë vetëm me çështje të cilet janë madhore për shtetin. Krijimi i opinionit tek njerëzit dhe radhitja e tyre ka të bëjë edhe me probleme shumë minore të cilët paraqiten tek popullata, siç janë çështje minore, që janë madhore për individin, por janë minore, do të thotë në kuptimin, mundet edhe asfaltimi një rrugice dhe ta çon një pjesë të popullatës në opozitë, kështu me radh, çështjet e punësimit, çështje ekonomike, sociale, të natyrave të ndryshme, ku detyrimisht në vendet të cilët janë tranzicion të pakënaqurit janë shumë më tepër se sa të kënaqurit. Dhe tash ngelet do të thotë se si do menaxhojmë. Un kam rezervat e mia se si do menaxhojmë, sepse në situatë të tillë ku shumicë të qytetarëve të pakënaqur ndaj pushtetit kishim edhe zgjedhjet e kaluara dhe nuk u arrit do të thotë që të menaxhohet dhe të kanalizohet ajo pakënaqësi e qytetarëve dhe të orientohet vota në opozitë. Por tash do ta kenë edhe për një problem shtesë. Dhe ky problem shtesë është se tre forca të rëndësishme do të jenë në pushtet dhe përballja do të thotë do të jetë më e vështirë se sa në radhën e kaluar kur kishin vetëm një duke te këto tre forca duke mos e futur edhe LSDM-n e cila ka një pjesë mjaft të konsiderueshme të votuesit shqiptar. Do të thotë bëhen katër. Kështu që ngjelet, por mendoj se në raport me atë aspektin e organizimit të opozitës kanë terrenin e duhur për të vepruar. Dhe tashmë nuk do të ketë fajtor në mos arritjen e sensibilizimit, në mos arritjen e krijimit të opinionit kritik, në një rezultat pozitiv, nuk do të ketë më fajtor, sepse de facto partitë e tjera të cilët përbënin atë fragmentarizimin e opozitës, tashmë kaluan në anën tjetër, kaluan në pushtet. Kështu që de facto kemi një fotografi, do të kemi një fotografi të qartë dhe do të dihet do të thotë se përgjegjësia, sepse të qenurit në pushtet, të qenurit në opozitë nuk është më pak e vlefshme se të qenë dhe nuk ka më pak përgjegjësi se të qenurit në pushtet. Unë i shoh do të thotë si dy segmente mjaft të barabarta dhe tash bjen në shprehje përgjegjësia e dy kryetarëve, të cilët a do din të menaxhojnë me ato me atë pjesë të popullatës të cilët janë të pak. Zotri Selim, a ka mundësi që ky hap i kryeministrit për zgjerimin e spektrit të subjekteve politike pjesëmarrëse në koalicionin e qeveritar të reflektoj edhe të vetë partitë politike maqedonase të blokut të opozitar, që janë pjesë që udhëheqet nga VMRO DPMN. Mos të harrojmë, në javën e kaluar, ditës së sotme kishte reagime edhe nga partia e boshnjakëve, partia serbe, të gjitha ato që janë, që kanë një partneritet me VMRO DPMN. Mund të pritet që në një të ardhme që të ketë edhe ndonjë shkëputje nga bloku opozitar politik Maqedonas? Në fakt, prej VMRO-s kanë filluar disa shkëputje, dhe kjo dhe determinoj një situatë tjetër tek VMRO,
Kështu që siç e dim, të gjithë duan pushtetin, lukun që vjen nga pushteti, paraja dhe sigurisht që qeveria i ka të mundësi që të shpërblej të gjitha këta partitë politike, lider, funksionarë të ndryshëm dhe një duke filluar nga partia e Turqëve, e cila më tani po bën përpjekje që disa muaj ka biseduar me kryeministrin Zaev për të rinë në qeveri. Andaj VMRO po e humb fuqinë politike, duhet pritur zgjedhjet e ardhshme se çfarë cilat tema do t'i targetoj kjo parti gjatë kësaj kohë. Emri, ekonomia, migrimi apo çfarë. Dhe këta di parti tjera politike shqiptare, me cilat tema do të mirën tani? Që ti targetojnë këta parti BDI-n dhe partitë aktuale që kanë hyrë në qeveri. Pra është migrimi, ekonomia, çështja e emrit, të drejtat etnike e tjerë. Para se të kaloj në bloku, një pyetje e përbashkët, po përflitet shumë në opinionet dhe për ndryrimin e sistemit zgjedhor. Po përflitet Maqedonia si një njësi zgjedhore. Është kjo në të mirë para se gjithë është elektoratit shqiptar? Do të mund me këtë konfiguracion të rritë të bëhet edhe kjo ndryshim? Është mëse e qëlluar që Maqedonia tjetë do të thotë një njësi zgjedhore, dhe me listat hapur ashtu sikurse pretendohet do të thot sikurse janë disa propozime. Por un shkurtimisht do të thot kam pak rezervë në realizimin praktik të këtij modeli, duke pasur parasysh do të thot se Maqedoninë lindore ne nuk e kemi nën kontroll. Ktu e marr vetëm një shembull, në zonën numër 3 ku në vitin 2008 ose 2011 kur pat kandiduar Bujar Osmani për deputet, do të thotë e rritën, kishte një ngritje enorme të pragut të daljes qytetarëve, vetëm do të thotë që të tejkaloj numrin e votave. Bravo. i cili shembull kushtimisht në zonën numër 5 me 6300 vota shkoi një deputet, ndërsa në zonën numër 3 me 7500, 7600 Bujar Osmani nuk shkoi dhe kjo rritje enorme për mua nuk ishte e natyrshme, sepse dallim ndërmjet zonave mund të ketë, por jo aq shumë i shprehur. Dhe këtu un kam të vetme rezervë, por do të jetë shumë e dobishme për demokratizimin e partive, sidomos me listat e hapura. Do të jetë e dobishme dhe atëherë do të vinë në shprehje vlera e individit, vlera e deputetit, i cili do të garoj përveç, do të thotë si pjesë e partisë përballë partisë tjetër, do të kemi garë edhe të brendshme. Ne shohim do të thotë në Kosovë, kishim rastin Vjosa Osmani e disa të tjerë do të thotë të cilët nga fundi i listës kaluan në të gjashtin, të shtat, vendin e 7, sepse nuk mvaret do të thotë dëshira e liderit ku dëshiron lideri ta vendoj dhe cilin e favorizon ai. Por vjen në shprehje do të thotë gara e hapur dhe besimi tek qytetarët për tu përfaqësuar në mënyrë të drejtë për drejtë. Qytetari në atë rast bën kontrat direkte, jo me partinë politike, po bën kontrat direkte me kandidatin, me deputetin i cili don ta përfaqësoj. Mendoj se është shumë pozitive, por e vetmja rezervë do të thotë është se ne nuk kemi kontroll në thuajse 40 apo 50% të territorit, gjë që do të ishte vështirë e realizueshme për partitë politike shqiptare në ndonjë farë lloj kontrolli. Zotri Selim, pavarësisht rezervave, mendoj që është sistemi i mirë, duhet testohet, pasi është testuar gjithë këto viteve me këtë njësi zgjedhore, duhet të punohet në këtë drejtim, pasi që kemi pasur deputetë viteve të fundit që nuk kemi parë, nuk e dim se janë përfaqësuesit ton, nuk flasin në parlament, i shohim vetëm për komisione zgjedhore dhe humbet kuptimi i kësaj demokracie parlamentare. Mendoj që është duhet testuar. Sidoqoftë, më falni, numri njësive zgjedhore, pavarësisht numri të njësive zgjedhore, mendoj se sistemi me listat e hapura duhet të vinë në shprehje të paktën 4-5 pal zgjedhje për të sjellë në shprehje kulturën politike, për të sjellë në shprehje, pastaj do të thotë, sepse shumë vende që të cilat e kanë përdorur për një periudhë të gjatë kohore, pra, dhe janë kthyer prapë këtë tjetra sepse më nuk është e nevojshme. Është krijuar më kultura politike. Profesor? Më fal, profesor. Po. Një zonë zgjedhore do të jetë shumë më mirë për shkak se
edhe subjektet politike pak pastrohen ndaj miti liderit se pas liderit rreshtohet X personi dhe me votat e liderit dikush edhe bëhet deputet, ndërsa kështu vet e teston vetveten, po thjesht edhe I pastron subjektet politike nga elementi kriminogjen. Se këtu ne jemi dëshmitar të 27 vite, po bo 28 vite transicion, vendin e deputetit e kam barazu me vendin deri sa den pension. Vinë shpreje gjeneratat e reja, edhe faktikisht vjen deri te konsolidimi subjekteve politike mbrenda për mbrenda, edhe atë që thash më herët, vinë shprehe vlerat gjeneratat e reja, se dikush 4 mandate, 5 mandate, mendon që vetëm ata ka fillu politika në Maqedoni dhe duhet përfundon. Një njësi zgjedhore është ma përfitabile dhe për ne shqiptarët në Maqedoni. Në fakt, dhe të ndërlidhe këtë më të profesori, në këtë mërirë manjanojt edhe korupcioni, largohen bazët e korupcioni në për partijë politike, duke filluar nga 9 degët drejt e kë lideri kërësia qëndori. Pra, në disa momente këmi pasur rase që ka pasur fërkime, vrasje, konfliktit të ndryshme për shak të pozicioneve të cilet janë kryuar në një parti politike, pra duke filluar nga nëndega, dega dhe kërësia qëndrori. Si jasë njerë më parë, tani poshojmë që degat e partive politike janë aqë të forta. Pse? Sepse mbaj një barë të korupcionit të cilet e të shikojmë nga baza dega dhe tek partive politike. Dhe në këtë formë, sigur që dhe të nëndimoj dhe zgjedhës deputerit dhe pra. Pra ndaj sistemi një njësi është mëjtë testuar. Vetëm e dy elemente shumë të rëndësishme tek sistemi zgjedhore do të thotë tek një njësi. Njësi zgjedhore. Dy elemente të cilet janë shumë të rëndësishme që kanë rezultuar si pozitive në gjitha vendet të cilet është përdorur. Një elementi e parë është se në këtë mënyrë shkatrohet bipolarizimi. Shkatrohet bipolarizimi dhe u jep mundësi edhe, sidomos, nëse nuk përcaktohet prag zgjedhor, cenzus, se shembull rasti I Kosovës 5%, rasti Bullgarisë 6%, për të hyrë në parlament, Turqia e ka me 10%, e kështu me radhë, do të disa vende kanë të kombinuar koalicionet me sa përqind e kështu me radhë. Por nëse nuk do të kishte cenzus, kjo uazbeh fuqin apo uazbehat si ta quaj azgën lëkun e dy partive më të mëdha të cilet grumblojnë partit më të vogla në koalicione. Dhe elementi tjetër shumë I rëndësishëm që për Maqedoninë do të ketë vlera të cilet do të reflektojnë në heterogenitetin e popullsisë. Këtu është rëndësishme se edhe partit nga komunitetet e vogla do të pavarsohen nga vëmëroja dhe nga LSDM-ja. Dhe në atë mënyrë, partia e turqve lirish do të dalë në zgjedhje e vetme sepse ka mundësi të grumbloj 10.000 apo 20.000 vota dhe nuk do të mvaret nga LSDM-ja, sepse sistemi aktual zgjedhor, ato I len me nga 2-3.000 vota në çdo njësi zgjedhore dhe ua pamundson që t'jenë të pavarur, apo partia romve, apo e vlejve, kështu me ratë. Dhe në atë mënyrë do të edhe të partit e mdhaja Maqedone, do të kemi fotografin e qartë të potencës të tyre reale të cilën e kanë tek qytetarët, por edhe komunitetet e vogla do të përfaqësohen denjësisht, sepse ta shpeshherë do të thotë ata nënçmohen nga partneret e mëdhej, nënçmohet dhe detyrohen të rrinë në koalicionet të caktuara, madje jo me gjithat vullnetin e tyre, nga fakti se unë të kam bërë deputet. Unë të kam dhënë deputet, unë ta kam mundësuar këtë. Dërsa ku do t'jenë të pavarura, ato do t'jenë edhe të pavarura në vendimet e tyre. Do jenë të pavarura edhe për të hyrë në koalicione qeverisë, apo për të ngellur në opozitë, e kështu mëra. Në mësiru do të kemi mundësi që të flasim për këto, po t'i këthemi aktualitetin që edhe zgjerimi e koalicioni qeveretar edhe formimi shumicës e parlamentare, e gjithë kjo po bëtë në frymën në një periud kur negociatat për zgjidhjen e çështjes së emrit pothuaj se kanë hyrë në fazën finale. Është fakt, është evidente se në këto 5 muaj të vitit 2018 u krijuar një klimë shumë pozitive në negociatat midis Maqedonisë dhe Greqisë, kuptohet gjithnjë me ndërmjetësim të OKB-s për gjetjen e një zgjidhje të pranueshme për të dyja palët. Profesor, sa e vlerësoni transparent të gjithë
këtë periud të zhvidimit të negociatave? Transparente, faktikisht samiti i Sofjes, që do t'i paraprin gjithë kësaj periude të negociatave që u zhvilluan, marvesha me Bulgarin dhe Maqedonin, faktikisht memorandumi, i hapi shtek Maqedonis për mitësi me Bulgarin, faktikisht me Sofjen zyrtare. Gjatë kësaj periude kemi pas, realen të flasim, kemi pas vetëm deklaratat të ministrave të punëve të jashme, qoft ati grek, qoft Maqedon, po diçka konkrete nga jo pako për zhjith në emrit nuk ka. Në nën tjetër, vëmëroja si parti opozitare para dy dite ka kërku takim liderësh para se të uthtohet për në Sofje. Gjo që i tangon ati subjektit opozitar për të kërku diçka pak ma shumë për mund juftu. Nëse i marim në retrospektiv sendet, gjera që po zhvillon në Maqedoni, realisht, qoftë ministri punëve të jashme i Republikës Maqedonisë, qoftë kryeministri Zeb, të paktën për këtë periudhë kohore të zhvillimit të negociatave me Greqinë, është dashur të drejtohet njëherë parlamentit. Se deri ku kanë mbri raportet për ndryshimin e emrit mes Greqisë edhe Republikës Maqedonisë. Këtë gjë nuk e kanë bërë, shpresojmë që në samitin e Sofjes jo të përmbyllet, po të paktën të jepet një kurajo vendeve të rajonit dhe njëkohësisht vetë qytetarëve të Republikës Maqedonisë. Nëse kjo nuk ndodh në samitin e Sofjes, do të ndodh javën tjetër, se gradualisht ne vetëm po afrohemi edhe para samitit të NATO-s. Po, kur pyeta profesor për se si e vlerësoni transparencën, kisha parasysh gjithnjë deklaratën e sotme të ministrit të punëve të jashtme Nikola Dimitrov, të dhënë në Hag, ku para medjave greke ka deklaruar se është arrit një përparim, po për momentin nuk mund të fletë në opinion. Dhe gjithë kjo situatë po kryon se diçka po fshihet para opinionit. Mendoj që pak më tepër, ndaj asaj pakos që e parashet ndryshimin e emrit, pak tën është dashë mu referu para se të uthtohet në Sofje në parlament. Qoftë nga ministri punëve të jashtme, qoftë vetë nga kryeministri. Por, në esencë, jo për në mënyrë të detajume, po të paktën deri ku kanë arrit negociatët. Zotri Selim, media shkuan edhe një hapë më parë thanë se në Sofje do të nënshkuan do një dokument të midis kryeministrit Zoran Zaev dhe homologu Cipras. Tashë, vetë ata i di që farë nënshkruen. Në fakt, po të analizim deklaratet e ministrit Dimitrov, i ka qenë në bilo që në fillim. Po shto dhe përfaqësuesi shqiptar që thanë se procesi duhet jetë i mbilur, ndërsa në një kodët i njoftojmë qytetarët për fundin e këtyre negociatave. Si proces, si problematika është ndërlikuar dhe nuk pritet për një kodët gjatë me dhe që opinion dhe të njoftojtë saks, përse që farë pëndodhë me negociatat. Ajo që është kuptohet që një diplomat i mbirë, asë një nuk premton shumë gjara në fillim. Ta në qeveria ka premtuar shumë gjëra në fillim, ka qenë shumë optimiste, ndërsa procesi ka qenë një ka të kundër, dhe prandaj tani duhet të kanalizoj gjithë këtë opinion publik në një proces të qoftë të një përfundimi të negociatave, i cila në do tjetë aqe përqyshme për Maqedoninë me inë, po të kërkojt ndoshta një ose divit e ko për të plëcuar marveshja interne në cilën frite që Greqia dhe Maqedonia mund të pajtohen, rreth implementimit të pikave në të cilën do të merën vesht. Sepse tani si zhduket si pas medjave shtypit greke janë marrë vesht për metodologjin drejnë në rritjen e qësis. Profesor, lideri i opozitës Maqedonase ka kërkuar me këmgullësim bajtjen e takimit të lidereve, ku palet ku negociatorët do të raportonin për rjedhen e bisedimeve. Është kjo një kërkesë e vonueshme e liderit të opozitës Maqedonase, kur tani çështja po gjendet para finalizimit, është dashur shumë herët të ketë një konsensus të mbrëmshëm sa i përket zgjidhjes së kësaj çështje, apo është ndonjë lojë politike në vazhdim e tyre. Kur jemi tek opozita Maqedonase, unë personalisht vërej një dezorganizim të plot dhe një kërkim të një ndërtimi të një identiteti të ri të liderit opozitar. Kështu që kërkesa e
Mickovskit, për mendimin tim ishte një kërkesë e cila më shumë do e kisha trajtuar si një tentativë për të qenë prezent në media, një strategji të cilën e përdor VMRO DPMNE-ja më shpesh se sa një qasje serioze ndaj kësaj çështje. Pse them nuk është një qasje serioze, sepse Mickovski nuk arrin do të thotë që të ndahet nga politika e mëhershme e VMRO DPMNE-s. Dhe Jong nuk flas do të thotë në aspektin e veprimeve të tyre në qeveri, po flas në aspektin e ndarjes nga ai mos interesim për zgjidhjen e çështjes së emrit. Dhe mendoj se e gjithë tentativa është që të krijohen pengesa për të mos u zgjidhur çështja e emrit. Tek transparenca, shihni tash, nëse flasim do të thotë në këtë natyrë të bisedimeve, nuk mund të ketë transparencë të plotë, sepse momentet janë shumë senzitive, duke e ditur se sa interese të huaja janë prezente në Maqedoni, të cilët tentojnë me çdo kusht do të thotë të krijojnë momente të caktuara të destabilizimit për të penguar qëllimin tjetër, antarësimin në NATO, sidomos antarësimin në NATO, por edhe në Bashkimin Evropian, atëherë do të thotë shumë e lehtë do të ishte që të krijonin situata të tilla, nëse do kishim një transparencë të plotë. Por megjithatë, përgjegjësia e kryeministrit është që ti në momente të caktuara ti informoj aktorët kryesorë të skenës politike dhe të koordinoj politikën e përgjithshme, sepse bëhet fjalë do të thotë për një interes më të gjerë shtetëror. Nuk kemi të bëjmë do të thotë me një veprim i cili përcakton një lloj politike, por kemi të bëjmë do të thotë me një çështje mjaft e rëndësishme e cila nuk mund të ndryshohet për çdo ditë. Pritshmëria e kësaj, nëse do zgjidhet në NATO, nëse do nënshkruhet në samitin e Sofjes, do të thotë ndonjë dokument, po do nënshkruhet, dhe këto ua them me informacion të plot, por do nënshkruhet një deklaratë e përbashkët e gjithë përfaqësuesve të Ballkanit, bashkarisht do të thotë një deklaratë të cilën do e nënshkruajnë përfaqësuesit e Ballkanit dhe një deklaratë të cilën do ta nënshkruajnë krerët e shteteve anëtare, me të cilën do të shprehet angazhimi dhe do të shprehet gatishmëria për të ndihmuar vendet e Ballkanit në prosperim dhe përforcimin e marrëdhënieve do të thotë me Brukselin, për të bërë të qartë se Brukseli konsideron, respektive shtetet anëtare konsiderojnë këtë pjesë, për të dhënë një mesazh, se këtë pjesë të Evropës si pjesë të familjes evropiane. Ndërsa për sa i përket për çështjen e emrit do të thotë në samit, ajo për cilën flitet dhe nuk është asgjë zyrtare, është se do të thotë do të konfirmohet përparimi, nëse do të kemi një shprehje të qartë se deri ku është apo ku nuk është, por do të ketë një element të atill me cilët do të konfirmohet, do të thotë, përparimi i bisedimeve. Profesor, me gjitha gjasa, problemi apo mosgjetje gjuhës së të përbashkët në këto negociata është ndryshimi i kushtetutës nga anë e Maqedonisë sa i përket ndryshimit të emrit. A mund të pritet që palët negociuese të gjenë ndonjë konsensus sa i përket edhe kësaj çështje? Pak do jetë vështirë, po me gjithat, numrat janë ofru, numrat gati i kemi për të ndryshu kushtetutën, veçanërisht në katër takimet e fundit nga ana e diplomacisë greke, është kërku që Maqedonia të ndryshon kushtetutën. Tashmë 74-75 deputet janë bë, mendoj që brenda javës tjetër afërsisht do të afrohen numrat. E them me kompetencë plotë. Do të afrohen numrat. Po, pikërisht do të thotë kjo marrëveshje e brendshme në mes palëve që ndarka do të fillojë procesi i ndryshimit të kushtetutës, sepse në këtë në kohën e pasigurisë evropiane Maqedonia do të shpejtojë që të procesojë gjitha kërkesat, bile do të sa më shpejt duke filluar nga kapitujt të cilët i ka ngelur pa të pra duke përfshirë reformat në cilën këta kapitujt përfshin që duhet Maqedonia të plotësoj të ndryshimi i emrit. Dhe këtu nuk ka shumë opcione Maqedonia. Duhet sa më shpejt që ta kap hapin trendin
evropian pasi që Europa është një pasivori të madhe ekonomike, duke filluar dhe marrëdhënie mes SBA-s dhe Bashkimit Evropian ku është çështja e tarifave dhe prandaj Maqedonia nuk ka kohë për pritje. Profesor, gjithnjë duke u bazuar në mediat, në raportimin e medjave, thuhet se mund të arrihet që edhe para samitit të Bashkimit Evropian, Maqedonia të pranon me Greqi një marrëveshje për ndryshimin e emrit, por që të jepet një afat kohor për ta ndryshuar edhe kushtetutën dhe të gjitha ato obligimet që ka. Mund të arrihet ajo me nënshkrimin e një marrëveshje ndërkombëtare i llojit siç përmendej profesori pak më lart të asaj marrëveshje historike që u bë me Bullgarinë? Jo, do të thotë edhe nga aspekti juridik, marrëveshja duhet është komplet e ndryshme sepse marrëveshja me Bullgarinë ishte memorandum, do të thotë ndërmjet dy shteteve për marrëdhëniet për të rregulluar marrëdhëniet e tyre të ndërsjellta. Situata me çështjen dhe zgjidhjen me çështjes së emrit është pak më komplekse. Dhe është ajo pikërisht për cilën foli zotëriu, me cilën do të thotë eventualisht mund të përcaktohet metodologjia, por do të ishte jo falënderuese në këtë moment të themi se apo jo është ajo dhe mund të arrihet, do të thotë është afati i shkurtër dhe nuk shohim një gatishmëri të plot, një guxim të plot, do të thotë nga të dyja palët, sepse çmimi do të thotë fillimisht për të arritur deri te kjo, mendoj se duhet të reflektuar edhe në aspekt të brendshëm të ketë një harmoni të brendshme në të dyja shtetet. Në Maqedoni, elementi kritik është pak më i zbehtë, ndërsa në Greqi, elementi kritik është shumë më i fuqishëm se është këtu, do të thotë, nëse bëjmë krahasim. Edhe pse duhet potencuar se në krahasim me të kaluarën, edhe atje do të thotë ka ndryshuar në aspekt pozitiv për Maqedoninë. Po, mendoj se asnjëherë nuk ka qenë Maqedonia më afër dhe në pozicione më të mira për të në tavolinën e bisedimeve. Tash pavarësisht asaj, nëse kjo marrëveshje do të realizohet në samitin e Sofjes, apo do të realizohet në samitin e NATO-s, apo kështu me radhë, mendoj se për një kohë, jo të shkurtë, por relativisht pak më tutje, mendoj se kjo problem do të mbyllet. Do të mbyllet dhe, por edhe mbyllje e problemit, edhe vetë marrëveshja do tjetë komplekse. Unë e kam thënë në një rast, mendoj se edhe në këtë rast komunitetin ndërkombëtar do të fusë në skem atë formatin e zgjedhjes që është problemit të Kosovës apo marrëveshjes me Serbinë dhe mendoj se do të hyjë ajo skema me fusnot, do të thotë, e zgjidhjes së çështjes së emrit. Ku me fusnot do të thotë do të përcaktohet përveç mënyrave se si do të realizohet, do të përcaktohet edhe se si do të funksionojë në të ardhmen, do të thotë në raportet me Greqinë dhe në raportet me shtetet e tjera Maqedonia. Po, në fakt tani për tani, Maqedonia duhet të futë kokën në një ombrell sigurie. Kjo është mëse domosdoshme që mos vjen po që që ndodhi dhe vitet e fundit që ishte një situasa që Maqedonia u bë shtet vasal apo koloni themi në thojza ruse, tani është që shonë gjatë një në mundësi që të mënjanohet për qeverie cilë duhet të Ne kur flasim për zgjidhjen e çështjes së emrit, gjithë fokusohemi tek pala Maqedonas dhe problemet me të cilat kjo ballafaqohet, por ne nuk duhet më huar faktin se edhe partneri i koalicionit në qeverinë e Ciprasit është kundër zgjidhjes së çështjes së emrit apo figurimit të emrit Maqedoninë në zgjidhjen e ardhshme të emrit. Sa kjo mund ta pengon tër procesin? Të dyja palët pothuajse po gjenden para pengesave probleme të njëjta, por afërsisht. Edhe kisha ortodokse greke ka pjesën e vetë në politikën e Grekes, pra të brendshme dhe jashme, dhe opozita, dhe andaj dhe Greqia është në një opozitë më të mirë, po më të ndikohet. Mirë po, përsëri janë shtetet më të fuqishme që lëvizin në procesin. Këta janë pa negociuese dhe sigurisht që në një periudhë, ndoshta këtë vit mund të arrijë në vitin e ardhshëm, do një marrëveshje, mirë po më rëndësia që procesi është nisur dhe Maqedonia të futet në një ombrell të sigurt. Nëse do të vazhdoj të qëndroj kështu, sigurisht që edhe pasiguria do të rritet, mirë po kjo nuk do të thotë asgjë, edhe nëse nuk merr asgjë nga NATO,
këtë vit. Mund të fillojnë reforma, të hapen kapituj, zhvillimi i ekonomisë, sundimi i ligjit dhe shumë çështje të tjera, të cilën Maqedonia mund të përgatitet sepse kemi shtete që nuk janë anëtare të NATO-s dhe lëvizin shumë mirë. Mirë, po Maqedonia është në një situatë më të keqe. Prandaj në vitet nëse themi kushtimisht që negociatat për zgjidhjen e çështjes së emrit mund të dështojnë, atëherë a ekziston alternativë B, plan B për Maqedoninë? Unë mendoj që plan B nuk ka tjetër përpos ndryshimit të emnit Maqedonisë. Nuk ka, kjo është shansi fundit i Maqedonisë, edhe ato që e përmenda më herët, numrat faktikisht janë, edhe në Sofje shkohet pak ma me optimizëm matë madhë, se kemi qeveri ma kompitabile, se si do quhet Republika e Maqedonisë, ata nuk mund të prognozojmë, mirë po ata që e potencial dhe profesor Qashifi, unë sot në mediat pak në që i shletova, ata shumë sakt që e tha profesor Qashifi, se grekët janë kundër përdorimit të termit Maqedoni, pasër kështu, po vetëm nënta fusnotës, nga shumë burime kështu informative. Pajtohen, po mirë po me termin Maqedoni me fusnotë. Profesor, po vetë, kur këtu përmenda se a ka alternativë bërë nëse në rrasë se dështojnë, ndërkomtarët nuk po ndalojnë me dhenjën e përkrakjes dhe mbështetjes për gjithjen e zgjidhjes e çështjes së emrit. Jo më larkë se sot, kancelarja Gjermane, Angela Merkel, tha se Ballkani Perëndimor duhet të jetë detyrë parsore për BE-n, me që këti rajoni i duhet siguria dhe paqa, me që këto dy segmente janë të jetë të brishta. Ka ndonjë parandjenjë se ndryshimi i raporteve sen dhe mund prapë Ballkani të jetë një fuqi baroti? Kur përmenda pare si Maqedonia është në një situatë mjaft pozitive, do të thotë në tryezën e bisedimeve, kisha parasysh faktin se Maqedonia u bë pjesë e agjendës së bashkimit evropian, apo problemi i saj për të zgjidhur. Deklarata e kancelares Merkel ka një rëndësi të madhe, bile rëndësi më të madhe edhe se ndonjë deklarate Donald Tuskut apo Hanit, të cilët janë autoritetet bashkimit evropian. Pse? Sepse politika greke është e lidhur shumë fuqishëm me politikën gjermane, sidomos aspekti financiar, ku edhim do të thotë Greqia ishte para një kolapsi dhe ishte pikrisht do të thotë Gjermania ajo i cila. Këtu atje tash mos hym tek problemet e Greqisë, të cilët i ka të brendshme se në shtator duhet hap çështjen e pensioneve. Pastaj pas shtatorit dikun të rreth vitit të ri kanë edhe një element tjetër të çështjes së punësimeve në administratë, kështu me radhë. Janë probleme të cilët ju shkaktojnë jo vetëm dhimbje politikanëve grek, por edhe shoqërisë greke. Dhe në këtë rast çdo mesazh që vjen nga kancelaria gjerman te grekët pranohet si një këshill për një ndihmë shtesë. Dhe për atë mendoj se këtu kjo është shumë pozitive. Të shohim se cila do tjetë paraqitja e kancelarisë gjermane në Sofje, është paralajmëruar do të thotë një paraqitje e saj, sidomos në vigjilje të samitit, kemi do të thotë edhe disa evenimente të cilët të realizohen. Pikrisht do të thotë në këto evenimente unë dhe profesori Ylber Sele jemi të ftuar që të jemi pjesëmarrës dhe pritet do të thotë që të jap mesazhet konkrete kancelaria gjermane më saktë në forumin Vienes që mbahet paralelisht pikrisht do të thotë me samitin. Ku do të jetë mesazhi, do të shohim nëse komunitetin ndërkombëtar, gjithashtu edhe Donald Tusk si dhe Mogherini, nëse komunitetin ndërkombëtar në këtë rast Bashkimi Evropian e ka këtë problem akut për ta zgjidhur, ose
është e përcaktuar për zgjedhjen, por nuk paraqet problem, do të thotë, edhe zgjidhja e mëvonshme. Mendoj se ky do të jetë një element shumë i rëndësishëm, të cilën do ta marrim si mesazh nga samiti i Sofjes. Unë personalisht pres, do të thotë, mesazhe të fuqishme në këtë drejtim për t'ju bërë, por ky mesazh nuk është i fuqishëm vetëm për Greqinë, presion ndaj Greqisë. Ky mesazh do të jetë i fuqishëm edhe për Maqedoninë, sepse është edhe Maqedonia ajo e cila do të bëjë koncesionet e saj, apo më sakt lëshimet e saj për të zgjidhur çështjet, më sakt do të thotë çështja do të zgjidhet, zgjedhja do të jetë diku në mes dhe nuk do të kënaqë asnjërin nga palët. Dhe të dyja palët dhe tek të dy në të dy shtetet do të kemi atë elementin kritik, zhgënjimin e kështu me radhë. Por mendoj se tek Maqedonia e gjithë kjo do të mbulohet me faktin se do të kemi hyrje, në rastin konkret do të antarësim në NATO dhe hapjen e bisedimeve për bashkimin evropian. Pse ngritet kjo çështje, vetëm edhe shumë shkurt tre fjali, pse ngritet kjo çështje? Mjaft lider të bashkimit evropian, sidomos fuqishëm kemi politikën amerikane në këtë drejtim, se mosgjidhja e çështjes së emrit mund të hapë probleme, mund të reflektoj në probleme të tjera në Maqedoni, të cilet janë të natyrave etnike, të cilet janë të natyrave të ndryshme, por në secilin nga këto vendet Ballkanit Perëndimor, hapja e një çështje të tillë, si në Kosovë, si në Maqedoni, ajo do të ketë atë refleksin magnetik i cili mund të shpërdahet shumë shpejt dhe mund të vinë në një situatë në çdo segment, në çdo shtet të Ballkanit, nëse kemi një xhixh më të vogël, dihet do të thotë se ajo do të reflektojë më një herë, pritet do të thotë në Bosnjë, refleksioni i parë. Vjen Kosova, vjen Maqedonia. Kështu që asnjë nuk është i interesuar për momentin në këtë situatë krizash, kur kemi krizat aziatike të hapura, të azis larg dhe azis mesme atje. Nuk do t'ja kështë toleruar që në zemër të Evropës do të hapen krizat të tila. Gjitha këto segmente qojnë në analiza e gjitha këtyre segmenteve çon që të kemi optimizëm se do të kemi një zgjidhje të përafërt. Atëherë zotë profesor, cilat janë pritjet e tua nga samiti i Sofjes konkretisht për Maqedoninë? Pritjet e mia janë shumë inkurajuese. Mendoj që samiti i Sofjes do ta determinon kajen e zhvillimit më të utjeshëm të Maqedonisë drejt institucioneve të Bashkimit Evropian edhe në NATO. Do t'i definojë disa probleme në cilën këta vende po ballafaqohen drejt BE-s, dhe është në kuadrë të gjitha atyre samiteve të cilën Bashkimi Evropian po i organizon. Mirë po, do të parë dhe si politika amerikane do të lëviz konkretisht përsa i përket Ballkanit, pra në cilin për shkak të shkortimeve buxhetore sigurisht që pritet edhe ndryshime në qasjen amerikane. Me ardhjen e sekretarit të ri, pritet një politikë pak më agresive, sigurisht që Maqedonia mund të inkuadrohet që ta zgjidhë këtë çështje, por tani varet nga vetë Maqedonia, sepse pa ndryshuar emrin, s'ka as BE as NATO. Por sidoqoftë Maqedonia do të vazhdoj të punoj, të hap ta kapituj, të luftoj korrupsionin, të gjitha ta forma të qeverisjes të cilën e kanë penguar Maqedoninë drejt BE-s. Ka të ardhme europiane në rast se punohet. Pra, kur jemi te samiti i Sofjes, nuk mund të anashkalojmë edhe zërat që u dëgjuan parambajtjes së samitit për pjesëmarrjen e Kosovës në këtë samit, vis-a-vis të reagimeve, sidomos të Spanjës, për pjesëmarrjen e Kosovës në këtë samit. Është gjetur një kompromis me siguri Evropa? Po, sonde do të thotë informacionet e fundit të cilët vinë nga samiti, është se veç më nesër në mëngjes pritet pjesëmarrja, do të pritet shkuarja e Mariano Rajoyt, kryeministrit të Spanjës në samit, por ai nuk do të marr pjesë në samit, ndërsa ajo që është e rëndësishme atë deklaratën për cilën fola pak më parë, do ta nënshkruaj dhe për atë do të kemi ndarje, do të bëjmë dy deklarata, shtetet të cilët aspirojnë, do të thotë për hyrje në Bashkimin Evropian dhe shtetet anëtare. Kështu që do të thotë ky është kompromisi aktual, sepse sikurse dim, Rajoy ishte mjaft shprehimisht do të thotë kundër pjesëmarrjes së Kosovës, por këtu erdhi në shprehje
ta themi për krahja që ka shteti i Kosovës nga partnerët strategjik të Bashkimit Evropian, të cilët në një farë mënyre heshtën një nga partnerët e antar të Bashkimit Evropian për të marrë pjesë Kosova dhe delegacioni i saj në këtë summit. Ajo që pritet tjetër nga summiti është pritja është se do të kemi dikund flitet 6 projekte konkrete infrastrukturore për cilët do të financohen nga ana e Bashkimit Evropian, ku pritet Maqedonia të propozoj apo të arrit të loboj ndërtimin e ndonjërit nga projektet e mëdha, për flitet do të thotë për korridorin numër 8. Çështje të tjera janë do të thotë edhe pikrisht edhe përdorimi i mekanizmave të cilët i jep Bashkimi Evropian për të arritur do të thotë stabilitet ekonomik, financiar dhe një treg të lirë në Maqedoni, respektivisht përdorimi i mjeteve IPA, me të cilët do të thotë Maqedonia ka një stagnim jashtëzakonisht total, edhe pse u krijuar një përshtypje se të njëjtat po përdoren rasti i fundit. Sot ishte konstatuar se nga mjetet, nga 80 milion mjetet të cilët ka pasur për përdorim për bujqit, respektivisht për zhvillim të bujqësisë, vetëm 5.7% apo 5.8% janë përdorur, dhe këta janë mekanizma, do të thotë mbrenda samitit do të diskutohet kjo çështje për të gjetur mënyra se si të krijohen bashkëpunimet për shfrytëzim do të thotë të këtyre mekanizmave, të cilat janë të krijuar pikrisht për këtë çështje që t'ju ndihmojnë shteteve të realizojnë një standard të përafërt me shtetet e Bashkimit Evropian, sepse në të kundërtën do të thotë nëse do të ishin integruar pa krijuar këto standarde, atëherë do të ishte shok për vetë shtetet të cilët tentojnë atërsi. Nga samiti i Sofjes pritet të jepet edhe një mesazh i qartë dhe në të rinjeve të vendeve të Ballkanit perëndimor për një perspektiv të sigur të tyre, ku para se gjithash përmendet edhe punësimi. Sa kjo do të ndalojnë do shta dhe dukurin me të cilat po balafaqojnë shtetet e Ballkanit perëndimor me ikjen e trurit në Evropën perëndimore? Po mendoj që rajonit i duhet bashkëpunim. Faktikisht vendeve të rajonit i duhet bashkëpunim me zveti, kur kemi bashkëpunim rajonal edhe kemi projekte konkrete, ndash për të rritë, për perspektivën e gjithë qytetarëve, atëherë mendoj që egzodi të rive nuk do të jetë aq masiv. Do të ketë dalje, po sërish rikthim, e jo kështu në rrugën pa kthim. Bërë vetëm bashkëpunimet rajonale sjellin mirëqenje sociale, pikrisht egzoti ndodh nga mos të mirat materiale që i gëzojnë të rritë faktikisht. Projektet rajonale sjellin shkëmbime mes asaj që i duhet çdo shteti, që i duhet alternativën, solucionin për gradualisht që rinia ta merr vetveten aty ku jeton. Qoftë në Kosovë, qoftë në Maqedoni, në rajon. Faktikisht duhet projekte konkrete, jo vetëm nga projekte nga Bashkimi Evropian, po projekte duhet ketë secila qeveri, që të reflekton në rajon. Nëse ne nuk i kemi këto, atëherë këtë shpërngulje që ka fillu, nuk do të mund të ndalë. Arritja e marrëveshjeve, po, një element këtu, do të thotë tek qëllimet e samitit është shumë saktë përcaktuar, hynë do të thotë edhe kjo problematika e migrimeve, e cilën është e përcaktuar si krijimi i bashkëpunimit intenziv për të ikalimin e sfidave të përbashkëta të vendeve të rajonit, ku në 9 pikat është e potencuar kjo çështje. Dhe për atë, ky summit është i orientuar drejt arritjes së modeleve të bashkëpunimit në sferën e infrastrukturës, IT teknologjisë dhe edukimit. Elementet të cilët janë të fuqishme në këto vendet të Ballkanit perëndimor, ku ka një kapacitet jashtëzakonisht madh i cili shfrytëzohet pikërisht nga shtetet anëtare. Dhe ideja në këtë rast është që të ky elan i këtyre të rive dhe ky kapacitet i cili vjen pikërisht do të thotë nga këto shtete, të shfrytëzohet, të gjenden modele me anë të cilës do të shfrytëzohet dhe mos të kemi fenomenin e emigrimit.
krijimi pikërisht do të thotë atyre projekteve të përbashkëta të bashkëpunimit në sferën private, shembull, në summit do të jenë prezent në pikërisht në forumin e summitit do të jenë prezent përfaqësues të kompanive të IT më të mëdha të IT teknologjisë. Pikrisht kjo është ideja me cilën ata vinë në summit apo të universiteteve më të njohura evropiane për të arritur modele të krijimit të bashkëpunimit në mënyrë që mos ketë varësi nga politikat kombëtare për një qytetar të ri në realizimin e tij. Mos mvaret studenti im nëse kryeministri do të nënshkruaj marrëveshjen për emrin apo jo me punësimin e tij, por ai të ketë modelin që të realizohet dhe të mos ketë nevojë do të emigrojë, por në këtë mënyrë të jetë i barabart me moshatarin e tij në shtetet evropiane. Personalisht mendoj që do të jetë shumë rëndë që të ndahet procesi i migrimit. Dhe tani të pyetur gjithë liderët të cilën me vite e kanë qeverisur në Maqedoninë dhe tani po ndodh ky proces masiv. Prandaj është me rëndësi që qeveria të largohet nga planet virtuale, të fillojë me investime konkrete në projekte kapitale që të parandalojë këtë fenomen. Pasi që aktualisht nuk shohim aksion konkret nga qeveria që ky proces të ndalojë. Ballkani Perëndimor në përgjithësi është një bllok jo edhe aq homogjen. Shqipëria, Maqedonia, Mali, Zi, Bosnia, Hercegovina, Serbia, të gjitha janë nisë në rrugën e bashkimit evropian dhe NATO-s. Mirë po, gjende në etapat të ndryshme të zhvillimit. Dhe këtu thelësore është zhvillimi dhe zbatimi i reformave. Nërsa gjithni po përmendim bashkëpunimin rajonal. A është i mundur dhe një bashkëpunim më intensifikuar, më i shpeshtuar mes vendeve të cilat janë aspirante për antarësim në bashkimin evropian? Bashkëpunim, shihni tash historikisht profesori mund të përmirësoj me qenë se është i asaj sfere. Historikisht dihet se shtetet e Ballkanit Perëndimor kanë pasur divergjenca të mëdha mes tyre, madje edhe luftra të shumta, kështu që por vet Bashkimi Evropian na jep mesazhin për bashkëpunim. Nëse arritën në një marrëveshje të përbashkët, arritën të tejkalojnë asmërit qindra vjeçare Franca dhe Gjermania, çfarë problemi paraqet do të thotë të zgjidhen ku ndoshta ne kemi pas shumë më pak probleme se çkan pas ata. Po, a funksionon kjo? Funksionojnë programet IPA 2 apo IPA 1 për bashkëpunim ndërkufitar, funksionojnë. Funksionojnë, bashkëpunojnë komunat greke me komunat shqiptare, me komunat maqedone, kështu me radhë do të gjitha në mënyrë të ndërsjellë. Dhe kjo është një tregu se mund të funksionoj një diçka e tillë. Mund të funksionojnë edhe projekte të përbashkëta infrastrukturore, e kështu me radhë do të cilët. Shihni, e keqja e Ballkanit nuk është e kaluara, por është përdorimi i të kaluarës për politikë ditore. Dhe kështu që sa herë shihni, sa herë që binë krizë politikanë në Ballkan, për herë nxjerrin çështjet nacionaliste, për herë ngrihet tensioni etnik, për herë fajtor është Kosova, fajtor është Bosnia, Serbia e kështu me radhë. Do të thotë ta janë çështjet të cilët janë të përdorimit ditor, po mendoj se kemi një vetëdijsim më tek qytetarët. Është e mundur. Pse nuk është e mundur? Tash gjithë jemi dëshmitar bashkëpunimi rajonal mund ndodhë, pse? Autostradat janë lidhshmëri, rrugët. Infrastruktura. Rrugë. Infrastruktura. Vetëm konkretizimi projekteve. Pse, shembull, një firmë maqedone mos ndërton nesër në Greqi edhe anasjeltas një firmë greke në Maqedoni në ndërtim ose në zhvillim të Maqedonisë. Ose janë, me Kosovë. Ata veç më janë prezente. Ose me Kosovë. Ata janë prezente. Maqedoni i Kosovë, që ka mungu, ne ta flasim realin, që nga 99-ta bashkëpunimi mes ish-kryeministrit Lupçu Gërgeski dhe kryeministrit të qeverisë përkohshme Zotit Thaçi, vetë 15 vite ne nuk patëm do një bashkëpunim konkret. Edhe samitet që janë majtë nohër, Kosova nuk është përfil nga qeveria e kalume. Nuk është përfil. As
presidentja Jajaga, nuk është përfill as presidenti Sejdiu, vetëm në periudhën e zotit Gjorgjevski që është përfill, jo vetëm zoti Thaçi, po dhe ish drejtoria politike e UÇK-s. Pastaj ndodh kjo vetëm hapa konkret që ka hedhë zoti Zef, ne t'jemi real. Ta pastrojmë këtë punën, jemi real. Këto 10 vite ka mungu, ndoshta bashkëpunim individual, po bashkëpunim mes dy qeverive nuk kemi pas. Tash zoti Zef ka hedhë hapa me kryeministrin Radinaj, edhe mendoj që ky bashkëpunim do të thellohet. Dhe krejt për në fund do t'ju kisha pyetur se a jeni optimist se deri nga mesi i kësaj vere do të mund të zgjidhet çështja e emrit, do të mund të arrihet një marrëveshje që Maqedonia të merr ftesë për antarësim në NATO dhe të merr datën për fillimin e negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian? Unë ngeli optimist për shkak se Maqedonia me vete ka Bashkimin Evropian mbështetës, e ka partnerin strategjik NATO-n, i ka në mbështetje edhe vendet e rajonit me përjashtim Greqisë, po edhe Greqia tash. Zotri Selim. Dhe që hapëm një shans diplomatëve dhe që ta kryjnë punën e tyre dhe të shohën që arës ndodhë. Profesor? Nuk do kësha thënë optimist, sepse e dëshiroj shumë. Nuk e di, nuk mund të parashikoj nëse do, nuk do kësha, ja kësha lejuar vetës do të parashikoj një diçka të tilë, por mund të them një diçka se mendoj se do të gjendet modeli për antarësi, sidomos për antarësimin në NATO, pavarësisht do të thotë arritjes përfundimtare të një marrëveshje konkrete me Greqinë, mendoj se do të ketë model i cili do të përdoret edhe për hapjen e bisedimeve. Safir të nderuar, ju faleminderit që ishit pjesë e panelit të argumentit. Faleminderit edhe juve. Shkues të nderuar, ndoqët debatin e drejt për drejt argument. Ju faleminderit për vëmendjen, natën e mirë.